Pa kemi agjituar unë me hallet e mia, po nuk më dëgjoni as ju. Ku t'i shprehim neve hallet e tona, shqetësimet e tona. Shfryu vlla, shfryu jepi. Po, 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 E është bërë Tirana e pajetueshme vlla. Duhet iku një sahat më parë. Po po nuk të shet syri i dorë bare, një pemë, një lulishte, një park lojërash. Vetëm plehra, ku çu marr me plehra. Po shkel mi plehra. Po ti ku je aty vlla, ke landfilli Sharrës e normal që ta marrësh shpinë ne me të lirë ashtu dhe po, po. Jam shpitime unë 21 vjetor tani. 21 aty? Je. Ore, te lagja ime deri në kat dytë kanë vajt plehra po jo. Ja, po këtu e di sa ka vajtur apo jo? E, do do dalësh balkon nuk i gjen dot majën. Ore, unë thash ishte piktura jo. Piktura është për të qenë, me thënë drejtën, mirë e ke, po është nga këto pikturat që ka bërë Edi Rama dhe bashkia këto kohët e fundit. Ah. Dhe ka bërë vetëm plehra. E. Që nga natyrë e qetë në Edi Rama. Po, ti si nuk jeton me tema. U Është zgjua instalacion. çfarë jot. Para një dy ditësh, ishte ora një 10 e ca 11 pa ca kështu e para ditës, shiko unë, errësirë totale. Ah, Mos, thash. do ishte kohë e Na vretër. pas një ngrit një kull për të natën mu te penxherja, mu te balkoni thash, errësirë totale. Ças babakie se e Po çfarë fjeta e vajta e bleva shtëpinë, thash 2700 euro metri katror, me pamje nga dielli edhe tani errësirë totale. Me pamje nga dielli. e? E, moj, me pamje Si nga dielli. dielli, ma. Si me pamje nga dielli. po. Me pamje nga dielli e vlla se nuk gjen shtëpi me pamje nga dielli këtu në Tiranë, numëron me gishtat e dorës ere. Ah, jo, aty Tu të është drejtë bërë ka. vlla. kull te, kull ande, del banorët fishkëllej ere. Ulëret, ai ulëret. Ulëret e fishkëllen e bën çati do kokë qepit. Po, me gjithë. Ja, po, jo. Dola në balkon, unë shikoj të malin që thua ti, ngri kokë për pjesë unë, nuk i shikoj e majën ere, aq i lart ishte. Qa do, pse aq lart vazhdon ajo? Qa, e, Ha. e ke parasysh Everestin ti? Jo. A fiks ashtu është. be. Biles më i madh are. Qa thua? Ore, erdhën alpinista are. Qa Erdhën thua? alpi, një grup alpinistash, një grup shkencëtarësh për të gjetë majën, me za se e gjenin majën e vlla, qa fos. U, ata të syrit kaltër kanë ardhur që E, gjenë pra. do të. Bile bile, viso. Aha. E ke ke dëgjuar për këto kohët e fundit për atë e, që u dogj ai sateliti Albania 1? Po, do dogj lart. Nuk u dogj ori ori. Si? Nuk u dogj ori. U përplas me i kanape në majt malit plerave. Kanape majt Çau ma- sa do kartin e, Qa radiatorin e bëri cop cope, Qa thua? me moco e me koka zbare, me kamjo i bëri copa Që e ka copa. dëmtu keq për Ore ka tre ditë që rrjedh vaj e ka bërë balkonin helaqere, dil gruaja me shtup, Që- nuk që marrë ka atë. bërë- Ore që nga bërë sateliti për të varrezat e lupit. Po qa la fosare? Qa la fosare? Dash bërë, do me thënë, Po që që janë një skandal Allah, s'ka s'ka Po, fare. po, jo, e ke gabim, Që e ke gabim, jetohet shumë mirë. Si e do mirë? A, e kam thënë biznes, unë kam thënë favorin tim. Ore aty zënë i hantaviruse. nejse. Moj tu, e, tu vinë turista, vinë, vinë, vinë nxënë shkolla që bëjnë kështu. Bëjnë Kam kamping po? piknike, kampingje. Qa thuare? Mbledhin lule, bëjnë kurora me vigona me shiringa këtu se i gjen këtu dhe tjera. Po qa la Ore, fosa? ama mos e fut ka do. Po, Natyrë, mo, natyrë. Vinë alpinista, bëjnë alpinizme, bëjnë foto, rrezikojnë jetën se shkojnë deri në majt malit. Po rrezik është aty pak se me Po, ra aty. dhe unë e ktheva viso, e ktheva në biznesin. Si në biznes, hape në një bujtin? Ja, u shes turistave bombla gazi me oksigjen. Si Po nga ato bomblat e mira që i vodha në sanatorium kohën e Covidit tani. Si bombla, u që Ore. të ngjiten se s'ka ajër si në Everest. Po, se do jetë ore, shumë s'ka lart, ajër. Ore ajër dhe mbase kare. Po bomba okis- Po oksigjen. fillojnë e ngjitën ata për të vajt maj, Aha. kur kalojnë ata mbi 4-5 mijë metra mbi nivelin e detit, aty ka hedh bashkia nga ata qenë dhe macet që kanë helmuar, edhe kanë filluar të kompozohen ata vjen era perç. Edhe aty vën punë bomblat e gazit që kam shitur unë. Ah, Bombla të oksigjenit dhe jo të gazit. Bomblat e gazit në oksigjen bra? Jo, na janë dhe gazi është më i pastër se era aty. Po, Ah, po çfarë fjetë Allah. Jo, po i kam nga ato të mirat unë, ata, se i vodhën kohën e Covidit që tash. Po ato ishin mira ato Paska tamam. pak të mira mirë. Po tamam, pas ka pas zoti valla, që ke bë biznesmen. Na ka parë zoti, po ka i problem tjetër, na ka gjetë belaja. Çfarë problemi më? Po më duket se ja ka hedh syta i Andri Trumpit, e do ta bëj kështu atraksion turistik. Qa thu? Ka Malin përfituar aty. nga kjo paqetë e maleve, ajo do të bëj një resort kështu luksoz fare ti. Si ata që janë në Florida, ande nga Amerika. Ore, pa ai mori atë valla. Zvërnecin, po. Zvërnecin në bursa. E mori. Po. E mori zvërnecin ai, po tha s'ka mal, do tha më duhet një resort në mal. Mua tha dhe erdhi gjetë në malin e plerave tonë këtu. O, o, ore, mos do bëj dhe teleferika na zvërneci aty te maja juaj. Po çfarë s'bën makia se 8757.5 pikë metra katror çu në nivelin e detit që është tu, pse mos ta bëj ai? Kush e di sa do jetë të bora aty lart. Po çfarë flet o visi. Të shku nga gjup, mes. Kështu që, E pra, Ore, ore, po rruguri na ortekët, se mos binë në ortek të bore na maja. ore, e shikon të te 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 Varinski tu e shikon? E, Ku ku është ai? Ja Ja, këte. ne, E. kaq, po. Po gërmonte e ditë ky, ra një ortek, po shyqyr që nuk ra zuri poshtë nuk na morë shtëpi para ri. Çfarë thua? Se kemi marrë dhe me kredi këto shtëpitë, ja për shembull unë edhe pak kam nga kredia për shembull, e nja 38.5 vjet, Aha. e pastaj ngre shtëpia ime mua. Mira, po ja vlen apo se kemi pamje nga mali Ja vlen, po ja Nëse çfarë një ti bën? njishit. Çfarë ti bën këtyre që vinë përfitojnë nga paketet maleve duan bën resorte? Po bëni rezistencë valla. Ja dha protestoni. Edi Rama, i dha të gjitha gjërat kjo, nuk na la gjë ne kjo. Bëni protesta, mblidhuni Po, aty, fiks, valla, tamam. digjini ato Prandaj po varincët. them re, një bëj thirrje Edi Ramës, Aha. hiq dorë nga mali i, i plerave këtu tek ne, na, na le ta punojmë neve. Të Po, bëjmë mirë biznes, ose hajde hiq plerat. Për ndryshe do përballemi me protesta të forta. Po, e- Ai varisi ose ose eskavatori që do vi për të prishë malin e plerave ose për të ndërtuar resortin e Vendrit Trumpit, do kaloj mi trupin tim, e, pastaj t'ja japi Trump. Ah, E fortë, e fuqishme Kjo si pra, deklaratë. Shiko, shiko, lëreni Ramën të ndërtojnë një tunel aty që dalin në qendër dhe mbase ju alo Po, malin. fiks, o, po. sa mirë. Se është më më leverdi tuneli. Po, se na i Ja, nën kalim. lera- Për Se ke po pa Vasil Shan. hekur. Do shet bomba gazi me oksigjen nuk po ta bëhet ai. Po, re. Të kalosh aty tuneli duhet shumë oksigjen, Po, kështu bëni- që. Jo, Bëri jo, po bashkëpunim. ai mos ta prishit, do ta bëj tunelin nga poshtë. Po, të dalin Se në aty më qendër. aty më bën resort ai mua, bacanaku, bën ai kiosk aty ai. Po, Po, rrugën. kush do unë shet bomba e gazit me oksigjen. Po, dhe një karburant aty në mes edhe në rregull e ti. Po e, po, ta po ta bëj kështu jam dakord, nuk protestoj kështu. Po bëjnë ne i paçe pilaf rrugës, se është mirë aty. Mblidhuni- Na lojnë turistat. Një byrektore me Po, që na fiks. na zona. Po, E di si e bërë hanë bërë. Po bërë, ne bërë pre çajme, se kemi zonë tonë. Mirë, mirë, mirë. A, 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 se hallet nuk marrojnë ndonjëherë. Po, po, po. vallai. Po jetove në Shqipëri, halle ke apo? A hapi mira nga i fel kryqisi?